Raport TV siguron pamjet e momentit të grabitjes së bankës së nivelit të dytë në Vlorë, ngjarje ndodhur në 11 korrik të këtij viti. Në këtë grabitje dy persona të maskuar dhe të armatosur arritën të merrnin nga sporteli 33.000 euro si dhe 6 milion lek. E gjithë grabitja u krye brenda 59 sekondash. Siç e shihni dhe në pamje, punonjësit e sigurisë nuk kanë mundur të reagojnë ndaj dy grabitësve, ndërsa ata në mënyrë krejt të qetë mundën të marrin paratë dhe të largohen. Në pamjet ekskluzive që ka siguruar Report TV, shihet qartë momenti i parë kur në orën 13:56 minuta e 36 sekonda, një person i armatosur vjen nga krahu i djathtë i punonjësit të sigurisë dhe kërcënon duke i drejtuar armën. Pas këtij veprimi, punonjësi largohet i friksuar. Menjëherë në derën e bankës shfaqet edhe grabitësi i dytë. Në pamjet nga kamerat e brendshme, shihet qartë një prej punonjësve të sigurisë, i cili është duke ndihmuar klientët, por nuk reagon. Të gjithë personat që ndodhen brenda bankës shtrihen ndërsa shohin njërin prej grabitësve me armë, ndërsa tjetri ruan jashtë. Më pas, ai drejtohet sporteli duke marrë dhe shumën e parave. Grabitja, sipas kamerës së sigurisë, ka përfunduar në orën 13:57 minuta e 34 sekonda, pra brenda 59 sekondash. Kjo bankë ndodhet në qendër të qytetit të Vlorës, pranë sheshit Flamurit, ndërsa grabitësit kanë ardhur nga një rrugë që të çon tek varrezat e dëshmorëve të qytetit. Ajo që shihet është se rrojtë e bankës janë të parmatosur, ndërsa dyert nuk janë rrotulluese, çka ndihmon grabitësit të largohen lehtësisht. Një ditë pas grabitjes, policia gjeti një automjet Mercedes-Benz me ngjyrë të bardhë me targa franceze, i braktisur nga autorët jo shumë larg kishës ortodokse në qytetin e Vlorës. Ekspertët kanë kqyrur mjetin për të gjetur gjurmë të cilat mund të ndihmojnë policinë në zbardhjen e këtij krimi. Ende nuk ka të dyshuar në lidhje me grabitjen, ndërsa janë shoqëruar një numër i konsiderueshëm personash, të cilët më pas janë lënë të lirë.